Un kam një problem që un në pikat kryesore të presidentit të presidentës zotit Meta kam qenë pro sidomos në këto aktet që është bërë barrikadim në 3 vjet e fundit sidomos. Por mua po më theti që po më leti ta bëj se mos më thuash e kam pik pak më vonë. Jo, nuk e kam. Ajo që më shqetëson mua me zotin Meta është ikja e tij nga presidenca. Në që kuptim ikja president? Presidenca është akti i fundit i një politikani, normalisht. Pra, kur shkon presidencë, mbyll karierë. Zoti Meta na ka premtuar që kthehet në LSI. Në çfarë situate jemi ne tani? Ne jemi në situatë, një shqiptar me bon sens, them unë, që kërcënohet nga pushteti përjetshëm Edi Ramës që ka kapur gjithçka. Duke u rikthyer Ilir Meta në politik, në PD rikthehet Berisha, krijohet stereotipi i politikanit që nuk shkullet nga Shqipëria. Pra, dhe nga ushtrimi i përgjësive i pushtetit i të qenit protagonist. Indirekt, edhe këthimi Zotit Meta në LSI dhe këthimi Berishës, i japin shkas alibist Edi Ramës për të qen për të vdekur në Karrige. Kjo më shqetson. Pra, do me thëmë, duket si kur të them, unë po këthejmë në LSI, unë jam i domosdoshëm për LSI-në. Këthejmë Sali Berisha, unë jam i domosdoshëm për PD-n. Dhe atëherë Edi Rama thotë, dhe unë jam i domosdoshëm për Shqipërinë. Këtu se cili kap, aq sa ka mundë. E qartë. Tani, unë mendoj se kjo është një analizë e juaja, shumë e respektueshme, edhe intriguese, njëkohësisht. Dërsa, përgjigjja ime është kjo që, kur unë kam zgjedhur të detyrë të presidentit që s'kam qenë shumë i sigurt. S'është problemi jonë. Më fal, jo, nuk është juaj, jo. Që s'keni qenë i sigurt. Jo, jo, nuk kam qenë shumë i sigurt nëse ishte e përgatitur LSI-ja atë politik që bëri Ilir Meta për të dhe për raportin e saj me vendin, ta vazhdonte më tej. Por mendova në çdo rast, fundit le të jepet mundësia dikujt. Kjo është arsye. Më fal, nuk është arsye më shumë për tikur. Më fal, fal. Nëse ju keni drejtuar 8 vjet një parti që është e pa, të lutem. Atëherë ju s'keni bërë detyrën tuaj. Më fal, më fal, patjetër. Dhe e mora ciklin. E mora fal, e mora detyrën e presidentit për interes më të madh për vendin, e sqarova më parë. Sepse mendoja që duke i lënë Edi Ramës një kukull, do ishte i veprim i gabuar. Duke e lënë çështën president mas zgjedhjeve kur të mos hynte opozita, prapë do ishte institucion edhe i kontestueshëm dhe e kam bërë këtë akt dhe kam bërë shumë mirë, nuk jam i penduar sot për ato rrethana që kemi qenë edhe ku jemi. Normalisht është ashtu si thoni ju, në vend normal mbaron detyrën e presidentit, merresh me diçka tjetër, nuk e përse kthehesh në politikë aktive. Por nuk besoj se jemi në një vend të tillë. Këtu është ekzekutuar vota e lirë, këtu po thoj se nuk ekziston liria, jo vetëm me shprejes që provon ju në korris, fal, jo gjitha, gjithçka është përkejsuar në mënyrë dramatike. Dhe një problem tjetër është që, për fatë keq, nuk kemi parë në gjithë këto vite një leadership të ri që t'i qëndroj gjithsaj trysnije të kësaj tirani e temi. Nuk del. Po suap vendi, po kryu, se un jam dakord me panoramën tuaj. Që këtu nuk e hapi, këtu vendi nuk është normal. Po marr një rast. Skaliri shtypi ka oligark, ka vitet vota. O zotri, kam një pyetje për ty. Kam një pyetje për ty. Çdo shqiptar që na dëgjon thot, ore, këto zeza janë shumë të mëdha. Po këto zeza vetëm Ilir Meta qën ka i Zotit i luftoj? Po nuk po them. Nuk pas ka njëri tjetër? Po po di çfarë do thon? Dakor, në emër të saj, po shumë shqiptar ti, di çfarë do thon? Po. Qofse Ilir Meta nuk kthehet? Po një po që Ilir Meta e mbyll atje, shikon në punët e veta, edhe ne që po na shtypë, po na shkatron ky tjetri, po na le. Të thotë dhe Edi Rama. Po të thotë dhe Edi Rama. Po, ai legjitim. Unë në emër të njerëzve nuk e lëshoj. Muam duam se kujtë e lëm Ilirit dhe Zaliutën? Patjetër. Tani se çfarë thotë Edi Rama, ne dim. Unë këtë e shoh si një obligim. Prandaj, nuk e shikoj, ose keni mundësi modelin Rama ose antimodel. Jo, nuk kam lidhje me modelin Rama.
Ose krijohet një antimodel. Ka mundësi të mbarohet. Un kam antimodel me të gjithë. Kush është antimodeli im me ta? Antimodeli im është që un gjithmonë i kam qëndruar kushtetutës. Jo këto 5 vite. I kam qëndruar që kush bërë kushtetuta në 98-ën. Un kam patur marrëdhënie më të mira me presidentin Mejdani, kur ka qenë ai president, krahasim me gjithë kryeministrat e tjerë, sepse respektoja dhe për shkak të kushtetutës, edhe nuk kisha një tendencë për të marrë kompetenca që i takonin presidentit. Pra nuk është se jam president dhe kërkoj dikush të respektoj presidentin. Unë e kur kam qenë kryeministër, i më shumë tre, kam pasur një marrëdhënie perfekte edhe ju e dini shumë mirë. Tjetra, unë jam këtu tani, dhe do doja që dhe Zoti Berisha të ishte në politikë pa i flet vetë për vetën e vetë, edhe çdo njeri tjetër me një eksperiencë që kemi detyrim ndaj këtij vendi, për t'ia kthyer pushtetin qytetarëve dhe për t'ia kthyer atyre përmes garantimit të referendumit që ne kemi në kushtetut, po që kemi bërë të pamundur për t'u zbatuar në realitet. Ditën që Shqipëria garanton dhe funksionon në bazë të referendumeve, pra që qytetarët kanë mundësin të shprehen edhe të kenë kontrolin e këti vëndi, kam përshtypjen që ti nuk e për ta gjetë më Ilir Metën, jo në politikë, po asë në Tiranë, sepse është bërë shumë e vështirë për të jetuar në Tiranë. Po këte, unë e kam i detyrim, dhe unë kam qenë gjithmonë koheren për çështjen e kushtetutës, kam qenë gjithmonë kundër ndryshime kushtetuese që në 2008-ën, që na solën në këtë situatë, që ne sinjojmë deputetët që na dalin në për televizione, ky sistemi kryetar kryesisë apo jo aty u instalua, është gjë. Fal. Ky është detyrimi im. Më fal, ky është detyrimi im. Këtë mision mund ta përmbush vetëm unë. Jo, nuk e fash të gjë. Tu të gjitha në emër të kësaj bëhen. Edi Rama, këtë do, nesë unë, edhe po dua unë si shes do të socialistë. Zotri, nëse unë po kaloj në opozit, në kushte shumë vështira, se ju dini shumë, ju jeni gazetar, po themi opozitar, dhe dini sa vështirësi keni. Dhe çdo njeri që është në opozit, sot e di se sa vështirësi ndjen. Unë po kaloj në opozit, nuk po shkoj drejt as pushtetit, as drejt kompromisit me pushtetit, po po shkoj për një kaos që mendoj që është interesin e të gjithë, dhe është edhe një mision i pa përmbushur për mua si politikan. Që mund të mbartni vetëm jo. Nuk e thash këtë. Tepër e kam te këto fotografit. Duhet të hequr dorë nga kjo. Dakord, jam edhe unë me ju. Jo, nuk kam Bushatin nervozoj që. Nuk, thënë, nuk kam patur qëllim në fotografi zoti Bushati unë. Nuk po them që po. S'po hyja sa e keni paguar apo jo. Po çdo tani atje ju keni qenë atë kryetar ku vendi nxitojnë të gjithë, po përrohet Trumpit, shkoj dhe unë atje spektator. Në një ceremoni. Po s'është thjesht, është bër vizitë, janë bër takime, ju pat takime ndihmës sekretarin e departamentit të shtetit për drejtësinë, takim me drejtuesit e kongresit, po sigurisht ajo ishte një eveniment. Nuk ka ne vlerë. Ajo është më shumë që ti imponohe me shqiptarëve këtu ja, dhe ne ishim atje ku bë festë e madhe e Trumpit. Ja, s'ka lidhje. Shqiptarët nuk besoj se impresionojnë. Është një kompleks tjetër. Fal, po ti ishte kështu, fal. Po ti ishte kështu. Po ishte këtu. Babara, po ti ishte kështu. Kur u bajo fotoa me Obama atyre, bashkë me Bilalin, do kishte fituar, nuk ndodhi. Po ti ishe kështu dhe kur bëja foto tjetër me Trumpin 2007. Po ky ka ikur në nivele tjera, po, Bilali haroje. Fal, nuk është kjo çështja. Nuk i presionon më njerëzit më. Amerikanët i duhet ky lloj imazhi në Shqipëri për të prishur pesë qershorin për shkakun, siç u prish marrveshja. Për kaq, jo se shqiptarët i presionohen që me që doli Meta apo X apo Y do votoj për me. Jo. Lidhu me këtë çështje. E përdorim ta bëj. Do vim pas pakosh, do sjellim, do lexojmë vendimin e gjykatës vjetës. Do lexosh vendimin e gjykatës, po Zoti Meta, ta shikojmë në një këndë tjetër këtë. Mos vallë bëni gabimin në këtë histori. Se mirë thot Bushati, mirë sa të gjë. Po sepse sikur të veçojmë Metën ne, se dhe Meta e ka bërë këtë ta Bushati dhe ishte qartë. Edhe ajo me presidentin Bush edhe ç'lidhe kishte me presidentin. Jo, jo, dorë mos e bëu këtu se zgjohesh mikrofon, po. Pra, e gjitha zoti president të gjithë kemi e kanë bërë këtë punë. Edhe jo, përfshi dhe jo. Po vaje se si. Jo, të gjithë. Një sekond. Bën diçka në rrugë politike. Se ne nuk u kemi thirrur. Bën rrugë të lishme. Jo, të mos keq kuptoni. Bën rrugë pa lishme. Nuk ju, ne ju kemi thënë ju, nuk ju kemi thirrur ju për t'ju thënë që ju e keni bërë gabim se tjerët. Këtu e kanë bërë me, domethënë aq shumë sa kjo nuk ja vlen më bara që janë diçka të turpshme. Ja vlen më një dorë sapo e thash.
Unë besoj se legitimohet vjedhja e zgjedhjeve më në fund. Po këtë po themi. Po ylli. Po kaj duhet më, nuk është thjesht një formë. Kjo licencë është dashur. Kjo licencë është dashur te Zotit Medaj, tani është sovranista. Nuk e di, ka vjedh me ta zgjedhjet, nuk e di, duhet ta pyesim. Jo, jo, më jo për të vjedhur zgjedhjet, më jo. Licenca me amerikanët 2001-shit ishin pak problematike. Licenca me amerikanët. Po. Ju është dashur të gjithë këtyre këtu, o Arjan. Po pra, po për çfarë ju duhet ylli? Për të vazhduar pushtetin. Unë po pra, për ka sens përpjekja me pagesa për foto. Po tani përveç fotove është kaluar në një stat tjetër. Nuk është budalli kjo. Ju çfarë vini re tani? Se ju jeni kthyer në sovranist tani bashkë me doktorin, ndërkohë pjesa tjetër është duke ecur shumë më përpara, nuk i mjaftojnë fotografit. Zoti president, është shumë më shumë se fotografit këto lobimet. Se dhe bota demokratike është pak në dyshim. Sistemi vet. Pa dyshim. Sistemi vetë. Është në degradim, është në degradim total. Prandaj, sistemi vetë. Prandaj, zoti Ylli, mas 32 vitesh experience, u mendoj që ne duhet t'i kthejmë sytë më mirë nga shqiptarët, dhe së dyti, mendoj që vetë shqiptarët duhet të kenë më shumë kërkesë llogarie ndaj politikanëve të tyre, dhe duhet kenë më shumë besim, se janë ata zotër të këtij vendi, dhe janë ata që e kontrollojnë këtë sistem edhe të zgjedhurit e tyre dhe të mos presin nga askush tjetër ta bëjë këtë gjë.